objektin. A veç objektin na kemi Po realiteti është pak më kompleks. Se kemi në kaluna kom fare të këtë punë do të më ndonë. Po jene personel akademik o koleg. Jo personel, po A ki s'ki mirë koleg. Materialin zyrtar unë e shqyrtoj, materialin zyrtar I pyes koleg, para se me vazhdu, kush është për me ndërpësh tjetër diçka. Edhe administrata, edhe krejt janë faktikisht shumë për sugjerimin. Ju ftoj gjithë dhe bashkarisht me materialet vërtet janë shpërdor, po faleminderit shumë për sugjerimin. Dhe me pikën 13 të ndryshme që tash veç ndryshon 13 bëhet pika 13 e kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj që reambiente i adresoni te profesoreshi Lirion, ashtë mund rektor se kjo nuk na duhet të respektojmë çat vendimin e fundit që na autorizuam. Atëherë, po ti thojmë ashtu si është. Po shmangemi konkurrencën. në qytet në kufi me Kosovën, po këtu nuk flet gjeografikisht. Ne e dim që në janar kemi vendosur për një orar, një dinamik me qëllim që para pushime verore mi pasën stafin e angazhuar për zgjedhjen, oraret, studente pranuar, edhe kështu që verës në vërtet para se me shku pushime mi pas gjitha këto të përfunduara. Për fatin shumë të mirë edhe fol angazhimit të gjithëve, ne e kemi pa që hapin e pare kemi përmbyll suksesshëm duke shpall konkursin për studimet e doktoratës fillim të prillit. Është një risi që s'ka ndodhur më parë në këtë universitet është shumë mirë. Këtë frymë që me i bo detyrat paraprakishme me kohë është edhe shpallja e konkursit për angazhimin e personelit të jashtëm. Unë e kom shpresu që dhe t'i këm pasqyrat, ne si rektorat për me mujtë sënë me vendos për këtë pikë, ka arsyet ndryshme që njësit akademike nuk kanë arrit mi dërgu pasqyrat, propozimet se cilë nga kolegët e angazhuar rekomandohet që të vazhdohen, edhe cilë duhet të propozuar për të zgjedhur 3 pra mi shpall konkurset, edhe jemi dakordu që deri më sa ma heret aq ma mirë. Qofse keni gati propozimet, pasqyrat, atëherë mos i pritni datat që do t'i kuptoj tani. Pra dërgoni me njëherë. Një ose 2 njësi akademikeve që kanë ndërzu. Mirë po. Njësit akademike që nuk kanë proceset akreditimit duhet t'i dorëzojnë pasqyrat në fjalë propozimet më së largu deri më 7 maj në ora 12 mesditë. Që këto jemi dakordu dje. Njësit akademike që kanë proceset akreditimit e cilat ju ndikojnë të anaj pasqyrat të angazhimit, propozime, më së largu deri më 15 maj në ora 12. Që to jënë 2 data që jemi dakordu. Gjithë ata dekan që i kanë pasqyrat gati mës të presin as 7 majin, as 15 majin. Unë e kam edhe një kërkesë shtesë tash, tu i po këtë profesor të angazhuar, do të ishte mirë, qofse pajtoni, të bujmë obligim që tani, që me 7, respektivisht me 15 maj, me i bashkë me pasqyrat për stafin e angazhuar, me i propozu ju edhe profesor musafir të angazhuar. Kështu që mujna profesor vizitor. Kështu që mujna edhe këta duhet mjekësia tash na rikujtoj edhe këtë, se këta profesor vizitor për vitin akademik 25-26, na duhet mi qunë këshill drejtues edhe me ditën se so janë implikimet buxhetore. A jeni në rregull edhe me i bo, ndoshta juve do t'ju duhet me majt kanë një mbledhje para 7 majit kanë një mbledhje ekstra këshillat fakultetit, po është esenciale, ju më në eventualisht mi bo edhe me emaila qakullu, sa që e dini si është e mundur kjo, edhe bashk me stafin e angazhuar vendor, mi vendos edhe profesor vizitor, po besoj shumë është që të frymën që me i bo përgatitjen kohë. A po dikush diçka me shku lidhur me pikën 2, këtë frymë si që paraqita. Qofse jo, a do të me ullë votim për me shty pikën 2, a veç për shty pikën 2-20. Pika 2 shtyhet për mbledhjen e radhës, e mbledhja radhës si pas nevojës në këtë rast pedim se s'kem që ka mojnë mbledhje për pikën 2 para 15 majit, mirë po në rast nevoje në mojnë për pika tjera mbledhje edhe ma herët që
qofse është e nevojshme. Pika 3 është shqyrtime dhe miratime rregullores për punën dhe procedurat në Këshillin e Etikës të Universitetit të Prishtinës. Për informimin tuaj, pikën 3 dhe pikën 4, Këshilli i Etikës ka përmbush funksionin Këshilli aktual i Etikës edhe të komisionit për hartimin e kësaj rregullore edhe këtij kodi. Ky Këshilli i Etikës e ka gjetë një punë para përgatitore nga komisioni paraprak. Ata kanë ndryshu bukur shumë po duket, edhe e kanë ndërzu këtë rregullore dhe këtë kod të etikës. Procedurat e kërkojnë që kodi dhe rregulloria me marrë lejen prej nesh edhe nënshkruan prej kryetarit Këshillit Drejtues të Universitetit. A ka dikush me shtu diçka lidhur me këto propozime që e bën? Ka qenë pjesa edhe sistemimit të masave dhe të sanksioneve që duhet jenë të kodi etikës, jo të pjesa rregullores, dhe kishte disa pjesë, dhe më thonë që ka përsëritje, njëjta materie rregullohet e rregulloria dhe të kodi e mënyra të ndryshme. Prandaj mendoj që ai Këshilli i Etikës me funksion që ka si komision edhe për draftim të rregullores është mirë me adresu disa aspekte të cilat mos më shku me gabime, që mendoj shkurt që më intervenu mbrana mbledhjes së Senatit. Në këtë linjë mendoj a mund të ndoshta mbledhjet të majit, pse e tha krym. Versionin e parë, unë besoj që e kemi punu mjaft mirë se kom pas fatin me pas një komision nga disa profesorë të cilët me të vërtet kanë qenë në kuadër të Këshillit të Etikës edhe i kanë sjellë të gjitha problemet të cilat ata i kanë hasë gjatë punës së tyre. Edhe një pjesë paraprake është punuar me profesorin amerikan. Unë kur e kam gjetë atë pjesë të draftuar ka qenë shumë e mirë për shkak se është në shumë aspekte edhe mandej një verzion i cili nuk ka kaluar këtu në Senat, kishte qenë një pikë ma problematike, sepse realisht kishte pas ma shumë një gabim gramatikor apo çështje të lëshimit të fjalisë, që thuhej se nëse nuk është i qartë vendimi i Këshillit të Etikës, atëherë kanë mundësi sqarime shtesë nga Këshilli, po nuk e di që kishte qenë një farë implikimi sikur ata me ardhmë me na sqarua edhe një herë në Senat. Gjë që është adresu si çështje, edhe unë e kemi shqyrtuar edhe një herë dhe besoj që me atë pjesë kjo është mjaft shumë e sqaruar dhe shumë e adresuar edhe besoj që është një pjesë shumë e mirë, po nëse eventualisht ka ndonjë lëshim, mund të adresohet edhe një herë të shikohet çfarë mendohet edhe besoj që nuk është... A keni pas mundësi mi shiku që të dy versionet që kena ndona? Unë kom punu me këto dy versionet. Me qenë se jenë dokumente ka shkyqe, edhe dekane e jurist për thënë që ka përsëritje ose konflikte, ndoshta edhe përmbajtësore njërin se këtu edhe kodi edhe rregulloria shkojnë dora-doras, njëna me tjetrën. Pikën 2 ne e shtym për mbledhjen e radhës. Këshilli i Etikës që i kanë përgatit këtu dy draft dokumente, edhe profesoresha është këtu, a mundën vërtet me bo dhe diçka se vjen një moment që nuk është me korrigju vetveten, ata kaq kanë prodhu. Po do të ishte mirë ndoshta që doni mujna na me vendosën versionin e keni, me vendosna një datë, deri sot me vendos një datë, secili për këtij senati mi dhon komentet e veta, sugjerimet e veta, ndoshta vren edhe diçka, edhe ndoshta mundi juristat me na ndihmu këtë rast që mbledhjen e radhës të dy pika me ardhen me dokumente mund të është në kohë, ma shumë se 48 orë para se me thirr mbledhjen, është shumë e rëndësishme që ne me diskutuemi vendos a mi procedu për Këshill Drejtues mbledhjen e radhës, kur në dekan. Tash me qenë se është një komision i autorizuar aty, me vendim të Senatit, ka janë që komisione, ata mund të draftojnë, ne si antarë të Senatit, dekan, senatorës e tjerë, mund të dërgojmë komente, dhe ata thjesht një kërku me morë në konsideratë me pru një draft. Qofse nuk gaboj, nuk ka vendim eksplicit Senatit që ky Këshilli i Etikës me bu, po është vetëm vendimi i përgjithshëm ku është
profesoresha Ilirion, senatorja juridikut, që është ai komision, ai javë ka përgadit që jem të full për autorizimin, vendimin që kene nga senati para prak, po duket, po në shtator ka pas një tentim me i procedu këtu dy dokumente, nuk është arrit, atëhere, është e muqme që ju... Pas vendimit për cilin po flasim, gjitha komisionet, sikurse komisionet tjera që janë përhershme në universitet, janë autorizu rregullorët përkatësemi rishikumi plotësu. Me qenë se ata kanë mandat, ne mund t'jepim komente, domethënë pa gjithë senatorët, gjithë, po rregull, është me respektu që ata është senat na vjen herët edhe komentojmë prapë. Po, pika 3 dhe 4, pra shtyhet kashtu sikur pika 2 për mbledhjen e radhës,